Mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se vini në ABC News edhe këtë të shtunë takohemi bashkë për të ndarë të tjera histori njerëzore të përgatitura nga gazetarët tanë. Sigla, korespondent. Në rinin e ti, dëshira e ti më e madhe ishte që të bëhej avokat, por këtë ëndër nuk mundi të realizonte asnjëherë. Dervish Shallari, 62 vjeç, nga malet e Skraparit në ultërsirat e Myzeqes, ka një jetë në fakt që punon si blektor. Ai ka rrëfyer kolegës Valbona Davidi se nuk emigroi, por zgjodhi që të jetonte në mes të natyrës edhe gjës së gjallë. Ndjekim bashkë historinë e ti. Mes hapsirave të pamata të ultësirës bregëtare të Semanit, pothuajse izoluar nga bota, ndodhet stani i Dervish Shallarit, një skrapali që la malin për fushën, në kërkim të kullotave për bagëtit. Ka marrë nga skrapari me vjallë. Kur, në qa viti? Në 2006. Që edhe erdhe drejtë? Erdha këtu me vjallë, kisha vëllane dhe motër sektor Semat. Erdhi puna pastaj që qëndrova me vjallë, mora dhe familjen, bleva shpinë të pojë. Ne me shpiktu. E, u stabilizova pastaj po me dele. Prap me... Për prap me atë zanat që kisha, po. Se i kemi pasion. Kur erdha fillimisht kisha shumë, me vjallë. Por i shitët të te, s'kemi ngellu një 3-4 vete kemi ngellu. Që më kanë tu ka... Më kanë tu ka... 64 vjeçari ka qenë bari që në moshë të re, ndryshe nga shumë të tjerë, ai ka zgjedhur dhe e pëlqen këtë zanat, sepse, siç thot, këtë punë di të bëj më mirë. E punoj me dëshirë, e ke prasë që me imponim, që jo pse të vete, pse të bëj me vjallë, po e kam për të bërë dhe vi me qefi, thosh. Sa vjeç ishe kur fillove? Po, më që 25 vjeç. Që 25 vjeç, si fillove, me qëfar? Në kooperativë. Qëfar bëj atje? Me bari me baktit e kooperativës, pastaj u bëj privatizimi. Kaluam, pastaj morëm delet me vjallë, shtuam delet tona, edhe kështu që e si kjo punë. Qëndrove me blektori, se s'kishim e qaktu sheshime atje skrapanës. Fatin e provoj vetëm një herë dhe ato me smaleve, kur tentoj të largoj jashtë vendit, që atëherë nuk e ka menduar të linte vendin, por përmirsoj dhe zgjeroj tufën me bagti. Sot ka 300 krerë, nga të cilat siguron të ardhurat për familjen. Kam qenë në 91 që unë me vjallë hipa mbi telat në Mali Gramozit, isha me shokë. Ndërëm 2 muaj me vjallë, zumë 5 lek me vjallë, kur erdhëm këtu, u gjitha shtëpinë të shkatruar. Parësye se do duesh puna, duesh me baza është familja, shtëpia. Prandaj, edhe këta që ikin, këta quna që ikin, është e mira të kthejnë, të vinë, t'i vesh shpatullat punës, se edhe këtu nuk është keqë Shqipëri. Ne i themi një lafe, më mirë të pikoj çdo ditë në pak, se sa të rrjedhi edhe të ndërpretet. Për këtë arsye ti nuk ke dashur. Për këtë arsye unë nuk s'kam çfarë dua kurbetin. Për të shkesh shtëpi, me shtëpi me kanë me të tëra, çfarë do kurbetin? Çfarë fituan ata që janë kurbet? Larg shumave të jetës urbane, mes natyrës së virgjër të bregdetit të Semanit, 62 vjeçari nis punën me lindjen e diellit dhe e mbyll në mbrëmje. Neve në mëngjes me fjalë e fillojmë kështu, vim këtu me fjalë, njëri do flerë këtu. S'ka probleme vjallë se i jati se i biri, po njeri do flerë se s'ben. Edhe shikojmë gjendjen, pjellje kemi pjellje, s'kemi pjellje, i ndajmë vete. Në base i ndajmë vete me vjallë, djali, ose unë kusht tjetë mashtu, ikën me në kullot me dele, kurse tjetë e rrinë në stanë, ju ben ju smet me vjallu e ta gjinë në fillimisht. Atyre që veqojë? Shirave, po. Ose të pjellave, pasaj fillon në bushë gjeshtlin me jonxë edhe me bypë të shere. Sa është e lodhshme? Sa ju merë kështu? Bëni një sa orë pune? Tani ta po them që tërë ditë këtu je, ke prasysh? 24 orë punë, së të nda kjo punë, se edhe natës i le do, pra ne them 24 orë punë. Nuk ka ndonjë peng, por ka ide se çfarë do të bënte në një tjetër jetë. Nëse do të mundet të arsimohi, do të mbronte të dobtit kundër padrejtësive.
Po pasione kemi shumë, po është problemi se ende nuk kishim shkollë që të vazhdovim jetën më tutje të bëshim mësuesa. Mësues do të bëhesh? Mësuesa, një zanat tjetër, inxhiniera, ke parasysh? Nëse do vazhdoje shkollën, çfarë do bëheshe? Nëse do vazhdoja shkollën me fjalë, avokat do bëheshe. Pse? Po, atje me fjalë, dijetë më mirë. Të pëlqen të mbrosh të drejtat e njerëzve. Vendlindjen e ka në zemër, por i është mirënjohës muzeqes, ku ka gjetur kollota të kripura për bagëtit dhe një shtëpi të ngrohtë për familjen. Unë me fjalë këtu në muzeqe, me fjalë kam edhe shoqëri, më respektojnë, edhe i respektojnë me fjalë shumë, edhe më duket ndonjëherë vetja se jam vendali. Vendali jam muzeqar. Por në njërë mendja se edhe mosha, se janë 60 ca vjeç, edhe mosha me fjalë bram për njërë, më thotë, ku ke lindur? Më kujtojnë me fjalë jetë e fëmënisë, ku losja me shokët, ku më rriste me fjalë nënja mipte, më konte me lukë të vogël me fjalë, ato vendet të kupinja ujë me përse me shokët. Pra ndaj që vend lindja është vend lindje, edhe nuk të rathohet vend lindja. Ti thjesht e ruan si kujtim? Si kujtim vend lindje. Vend lindje, vend po lindje. Si natyrë janë krejtë të ndryshme? Si nata me ditën, po. Me fjalë, skrapari, me fjalë, me... Po njerëzit dalojnë si pas vendit, si po, njerëzit janë shumë të urtë, shumë të butë. Edhe ande i dhe këtej? Në skrapar? Shumë i prisë, edhe skrapar, edhe në mizeqe. Sfida vetë me këtu është ajo me natyrën dhe për ta fituar duhen qenë të përgatitur mirë. Po para një muaj me fjalë na plagosi një dele. E pat apo nuk e? E pam neve dhe qenë dhe shpëtuam. E shpëtuam qenë? Ishte në mes ditës do me thonë? Me ora 11 i ditës. Ditëshim. Po ujqit nga vinë këtu? Tani këta që shtektojnë maleve ke prasyshe dhe do të ndjeki kopet ose ta këtë kopësit zoologjikë. Me fjalë, se në halat tjetër s'ka po... S'ka me fjalë lukë. Stani i dervishallarit është i njohur në zonën për rreth, për cilësinë e mishit dhe qumshtit. Ishte fëmijë kur i shihte mekanikët me kominoshe edhe ëndërronte që një ditë të bëhej një prej tyre. Ëndrën e bëri realitet. Ismet Muja nga Kuksi mësoi tornën pa mbushur ende 15 vjeç edhe punon ende. Sot ai ka dalë në pension, por punën nuk e ka lënë as edhe një ditë. Ka me pa mundësi me ma pas trukur, pa, e thejkë, se s'ka problem. Dhe janë ato të lucidimit. Po, te këtu, pa e vonë saldim te këtu. A i është ndër tornitorët më të rallë që kanë mbetur në Kukës. Na jemi si tip riparimet, riparos juna. Edhe pse në pension, dëshira për të punuar për Ismet Mujën është si ditën e parë. E kam gjek, 7 muaj dhe punej. Punës gjithë mollja sheharën. Për ati si për nuk jasë një sherë. Ka një zanat që e kam praktiku e pa shku, shtë arma se ke marrë për shtije, pa të ashti kam dalë në pension vazhdeja 5, sa të mune. Kam bishpatula 50 vite punë në këtë profesion të vështirë. Jam fut në zanës, jam fut. Masa ne kam vazhdu në shkollë dhe natës, së sule jo, kësë smishe kategori për spate, edhe shkolla është e dëmëzdoshme. Kanë dhe të thikave këto ato, tashmë të herë. Plus kësaj edhe ma tepër ka të bëjmë në praktika. Ka punuar në geologi, njërën për ndërmarjeve të rëndësishme të sektorit të ekonomisë në Kukës. Me tre turra. Me tre turra. Parë, dy, tretë, shtatë të rritorë kemi qenë. Një ishte zëvënsus. Një kështë në pesë? Një ishte zëvënsus, e beshë në pëshime se këto së nalëshin. Nësë të katër ore kanë. Qëfar bënit me ta? Ate kemi pa punimet ndryshme, po pika e pare, gjeologjis, kanë qenë shpimet e pusëve, kërkimet, zbulimet. Ajo ka qenë, që gjeologjia e zbulon e gjenë edhe ja ka lekemi njërës. Mësë me avu në bendë, mësë me mësu nga vështirë, se ka të bëje me kaliber, ka të bëje me të qindat. Po përvecove, mësë mbohë dë vënë, nuk e kam problemi qëfare. Ismeti tregon se duhet të ishte preciz në çdo detaj, pasi një gabim i vogël mund t'i kushtonte ndërprerjen e prodhimit. Se cilësia ka të bëjë shumë. Se qoftë se ta bësh lirë, ja ti i bëj lirë atje.
edhe ka pas zdo nëmarje, uzin mekanike për gjësi, kontrolën e cilësis, aslan e lezin. Vënu puna këto në përdimin e detalit, vënoj... Au, sektori a jeshtë e papun brigada, ose sonë të përshemë në reke papun të ripara i ditë e atret, kishtë e rast të shkeke zizi me këtë tupës e fletorisht, a shkeke e vikën punë e veke. Ky për shkeke 30 kila, 50 kila, me qaq shkeke kamionje, shkeke që të pratë punë, hecke puna, dhe nuk e blokoshe. Mjeshtri profesionin ja ka trashëguar të dy djemve të ti. Të dive ma kam dhënë këtë zonat. I ke këtu në morë? Po, ma, territori e gjëzatarë, se o bëjë edhe të në rinjë, se ka qenë territori atëra e në vidi, e gjëzatori në vidi, vetëm në marët e vogla, ishe territori e gjëzatarë, se ishe më me bagje, që dojnë a Brazil të me bagje. Kësë në gjëllë zhikam pa kamera dhe gjonin, brigadir e kishnë edhe bënë ka historinë. Më i bëjë me vitat kutë me të keta vetë. Kemi me 2-3 vetë, jemë edhe këto dë vetër, u thja që pensionista. Në punishten e ti, Ruanende tornon e parë që ka ardhur në Kukës. Këto se kam vun punë halu, se kja prakse gjata, kap shrakse kamionave. Përse kamionat që janë Skodat që mi kapi kënene, edhe... Kur së përduaj? Në Qeki. Kopje me atane, për vetëm sa tipi parë. Qëfar vitesh mund të fërë? U, ku mund tjetë se 68, 69 që të pari. Flamur Binjaki ka dek, aje ka përdor i pari në Kukës të njëtarë. Vazhdojnë tjetë në punë kjo? Pa bon, punë e kam, përse kam lidhë. Se s'kam pa puni me gjata, kam ato dy kjerë atane, edhe se kam lidhë bëjarë këta. Në punë ashtë. Të në rapar në Kukës si ka ardhë. Zanat qinë të rralësis me të muja nuk mbajnë të gjallë vetëm profesionet në shtukje, por edhe dashurim për punën. Një 68 vjeçar nga qyteti i Vlorës ende ruan me fanatizëm zanatin e këpucarit. Prej gjysmë shekulli, ai nuk ndahet nga kjo punë tradicionale, e cila duhet thënë për gjatë dekadave të fundit është lënë në harres. Në punishten e zanatçiut ishte kolegu Elton Nika. Kjo është rruga që përshkon çdo mëngjes këpucari pa novaja. Për të, puna nis herët. Që prej vitit 1968, mbi gjysmë shekulli, ai jeton me këtë punë. Në sistemin e kaluar, kreu një vit kurs dhe mësoi këtë zanat. Deri në vitin 1990 ishte i punësuar në ndërmarjen e riparim shërbimit. Profesionistë të vërtetë për momentin tani, se edhe kanë vdekur, të pajruar qofshin, po mund të jenë 2-3 veta. Në gjithë Vlorë? Në gjithë Vlorë, të vjetër. Thot se ky zanat ka punë gjithmonë. Veç rregullimit të këpucëve riparon edhe sende të tjera. Kur nuk ka profesionisti apo riparimet, shërbimet me një fjalë, të jenë të në falimet e njësi. Për kundrazi, ka shërbime, ka riparime, ka klientel, dhe t'jesh dhe një qikë profesionalist. Mos t'jesh vetëm të këpuca, po të bësh një çantë, të bësh një valigje, të bësh një gjupë, zinxhirash. Në më thënë, japë vetë ustaj, putesh edhe në galanteri. Klientela vjetërë në Vlorë nuk më ka ikur. Plus, vinë këta të rinjtë, që kanë këto atletet e reja të mirat. Kam edhe biznesmen që vinë në riparojnë. Të rralë po vinë, gjera që mund t'jen të shtrënda delikate për diçka të vogël, vinë këtu edhe indimoj. Këpucari tregon se ka dëshirë që profesionin e tij t'ia trashëgojë të rinjve. Kam dëshirë që ti marë, në më dhe pa asë një lojë shpërblimi të mjapin mua, vetëm të mësoj zanatin, të ullë dhe dyqanin në dispozicion të tyre, nuk e kanë të vështirë të vinë. Sa to që u them ku bëjnë ojë takim prinderve të tyre, orë më bini një djarë të mësoj, se mësoj unë, me dorën time, me dijen time, me aftësitë e mia, edhe nuk e pa mundur të vinë. E pa mundur, edhe më vinë keq shumë. Një nga pasionet e ti është edhe gjimnastika. Unë që nga vitin 1967, jura si filestar në mundje, duke pas e kam qenë gjimnastikant, nga gjimnastika kalova në mundje, edhe aty më panë që po esja mirë, vazhdova, esa mirë, po thuaj se 25 vjetë. Bërë mundësi? Mundësi, të flamurtari edhe nuk u largova asë njerë, duke bërë dhe zanatin, duke mbaruar dhe shkollën e mesme. Dyqani i Panos ndodhet në lagjën 24 maj prej vitit 1990.
Hajdar Reshka prej vitesh ka qenë në krye të një grupi kopshtarësh të cilët i kanë shtuar më shumë ngjyra qytetit nga rritja e bimëve. Ata kanë marrë kënaqësi dhe falënderime të shumta të qytetarëve të Librazhdit. Sot në pension, Hajdar i kujton me nostalgji pasionin që e ktheu në profesion. Ai ka rrëfyer gazetarit ton Agim Bllosmi se ndjen keqardhje që lulishtet e qytetit tani më janë lënë pas dore. Kujdesi për lulet dhe pemët shënjoi jetën e tij. Hajdar Reshka u kujdes për 45 vjet që qyteti i tij, Librazhdi, të mos i mungonte gjelbërimi. Kontributi im ka qenë që unë të kem një qytet të pasur, të gjelbëruar edhe të kënaqshëm. Mos ketë cep pa gjelbërim, mos ketë rrugicë pa gjelbërim, qoftë me dekorative, qoftë me shkure, qoftë me lule sezonale edhe shumë vjeçare. 68 vjeçari rrëfen me nostalgji pasionin e tij që ju kthye në profesion. Me 3 majit e 77 un kam filluar punëtor në komunale me sektorin e gjelbrimit. Pastaj më vonë kam bën një kurs profesional e kam bën në Elbasan edhe praktikën e kam dhënë në ish bloku në Ullhejsave në Tiranë. Edhe profesor kam pas që më mësonte për pemë dekorative, për forma dekorative, për gjitha ato, më ka mësuar Gjemal Gjakova. Ai kishë marruar në Francë për lulishtare, për të punu me dekorin e qytetit, e me zbukurimin e qytetit. Pra në unë atje ka mësuar. Erdha në pasaj më vonë, po në ndërmarje, edhe e kam vazhduar aktivitetin tim nga 77-a, edhe deri tani kam një vit e 8, kam 18 muaj që jam shkëputur nga ndërmarja, kam dalë në pension, unë aty e mëdha për 24 vjet aktivitetin tim gjithë jetës. Kujton se disiplina ishte pika e tij e dobët. Për të shkuar në punë, ecte çdo ditë në këmbë, nga fshati Babje për në qytetin e Librazhdit. Orari punës ishte do në 7 pajçerek bësha apeli, duhet ishte se zban në punë. Po unë isha që në orën 5 në mëngjesin nga shtëpia, ty ke ikur në kam, gjatë gjithë për 24 vjetë që unë punoha në ndërmarje komunale, unë e kam banë në kam, Babje Librazht edhe Librazht Babje. Edhe natën, edhe ditën, në borë, në shi, e në fërtun, unë kam qanë punëtor me disiplinë edhe jo për të lavdruar, po kam zbatuar orarin edhe i kam nejtë punës në krye. Kisha fërsesi shumë, kalamajt ishin dvejil, të gjithë dvejil, spital s'kishte, do shkoje natë ditë, do ikje në spital, të mirje të qoje, të vizitoje, të mjekoje, të rrugulloje, por në krahë dhe bëjmë. Pas daljes në pension, Hajdar Reshka shpreh keqardhjen se lulishtet të qytetit janë lënë pas dore. Unë punova edhe 8 muaj mbi mosh, prapë nuk e sodhën, tani ka ngelur, njothot dhe bëjun, po që me largimin tim, pemë dekorative nuk janë kapur me dorë deri tani. Qënë pemë dekorative të larta, nuk kanë, të honë e kanë humat e sensin, e kanë humat të kuror, e kanë humat të shijen e që ka qyteti, se qyteti ka kuror, ka dekor, ka gjitha. Në qendrë qytetit është, nga pemë dekorative, është nuk është rregull. Për këtë jam e pendur, jam vjen shumë keq, nuk vazhdohet. 68 vjeçari gjithë jetën e tij ja kushtoi duke i dhënë forma dekorative pemëve. Duhet durimi i rradh par, duhet të dish se si mund ta trajtosh edhe mund të japësh një formë sipas modeleve, sipas dëshirës njerëzve, popullit edhe që të ketë i çik, të ketë i çik syt, të ketë i çik gjelbrim, të ketë i çik florë dekorative siç është flora. Ndërsa sot të rinjtë që zgjedhin profesionin e tij janë shumë të pakët.
Kohët moderne përveç të tjerave kanë zbehur edhe interesin për punët artizanale, megjithatë në Libohov Fatime Buzo është përpjekur ta ruaj atë. Prej 2 vitesh paralelisht me punën, ajo ushtron edhe pasionin e saj, krijon çanta por edhe punime të tjera me grep. Fatime Buzo tregon se porositë janë të pakta, megjithatë kjo nuk e ka zbehur dëshirën e saj për këtë punë, me të ka biseduar kolegu Elidon Berberi. Nga traditat më të fundit, janë punimet artizanale me dorë. Edhe pse kjo vajze ka një profesion, këtë pun e ka pasion. Prej 2 vitesh tashmë, kam filluar që të praktikoj ose të punoj për pasionin tim që është puna e dorës. Fatime Buzo nga Libohova punon si ekonomiste. Ajo kërkon që punimet e saj artizanale të jenë autentike. Përpiqem që të paktën punime të jenë unike, dhe më thënë, dikush që do t'i shikoj çdo punim, do thotë këj punim është punuar nga unë. Dhe më thënë, t'i vendosë si të themi certifikatën që është punimi im. Përpiqem që të ketë do një detaj që ta shikon syri aty për aty ose është i mirë menduar. Thjesht që të më identifikoj mua që jam unë ajo që kam realizuar këtë punim. E nisi për kënaqësinë e saj personale. Ajo ka një koleksion të gjerë. Duke u rritur, shikoja që më duhej diçka në shtëpi dhe gjithmonë kam pas atë idenë që të kem diçka jo të blerë, diçka që ta bëj vetë. Ajo që më hynë në punë, që ta kem funksionale dhe diçka të bukur për syrin time dhe të ati që do ta shikon dhe në fund të fundit. Porositë janë të pakta, por ajo nuk ndalet. Jo se mi porositë dikush. Shumë të ralla kanë qënë porositë që unë kam marrë. Dhe është fatkeqësi për mua në fakt, sepse shumicën e punimeve e kërkoj vetë, e punoj dhe pastaj mendoj se kush do jetë i radhës që do t'i dhurohet. Një nga punimet që asaj i pëlqen më shumë janë çantat. Çantat janë një aksesor që çdo femër e ka, më thënë është e pashmangshme. Edhe mundësia për pasur një larmishmëri ngjyrash, modelesh, që dhe ti kombinosh, edhe ti kesh jetë gjata, edhe ti prezentosh ato në për evendimente të ndryshme, do më thonë, si pas rastit, ka çanta që mund t'jen për përdiqëmëri, ose ka çanta që nuk mund t'jen bashkë në përdiqëmëri. Fatime Buzo thot se vitet e fundit, interesi për punët artizanale po zhduket. Ndërsa në fshatin Kurçaj të Krujës ndodhet një ur me një konstrukt të mrekullueshëm e ndërtuar në fakt që nga koha e perandorisë Osmane. Pa kohë më parë ka përfunduar edhe restaurimi i saj, e cila është tashmë një monument i trashëgimisë kulturore. Me historianin ka biseduar kolegu Ahmet Zane. E ndërtuar në periudhën Osmane, kjo ur në fshatin Kurçaj të Krujës dëshmon 400 vite histori. Ura është monument i trashëgiminisë kulturore. Historiani Mustafa Tema na rrëfen më shumë rreth historisë së saj. Ura është ndërtuar në vitet 1600, në tërheqje si për në vitin 24 Gjermanët e këputën në mes, në një distancë rreth 2 meter vend, për të penguar ndjekjen e tyre nga partizanët, u remetua në vitet e pastrimit, ndërsa konstruksioni fundit, ky i miri bërë tani, është i vitit të kaluar. Dikur mbante emrin e Tembeu dhe shërbente për lidhjet e banorëve të Krujës me Tiranën. Ka shërbyer gjithashtu si një pikë strategjike për luftrat e heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeut. Duket kudo në ndërtimet e mesjetës, ku mungonte hekur e betoni, ndaj mbyllëshin me qemer, me hark, edhe portat, edhe urat janë të ndërtuara në mënyrë të tillë që vetëm tërmeti
një shkullë me gjithë bazament, se për ndryshe muri nuk shembet. Gjurmët mesjetare ruhen edhe sot. E veçanta e kësaj ure është ndërtimi i saj me hark. Këtu ka po shumë prita turqve, sepse edhe ata për bërëthimin e plot të qytetit, të kalasë krujës, vinin me forcat shumë ta edhe në anën tjetër të malit, edhe në këtë anë të malit. Dhe atë më lartë është edhe sot quhet Kulla Kluk. Një shpel, buzruge, që nuk numrohen sa turq janë vrarë aty. Nga ushtria Skënderbeu. Nga ushtria Skënderbeu. Është përdorur edhe gjatë luftës nacionale shërimtare. Vetëm pak kilometra larg kryeqytetit, ura e Kurçajt është një atraksion i veçantë për turistët e huaj. Vitet e fundit sidomos, 10 vjeçare të fundit, ne nga ka taku edhe të shëqëroj, dhe unë isha në punë këtu në fshatin Kurçaj, ke shkolla, dhe edhe të shëqëroj turist, Gjerman, Çek më shumë, Polak, Holandez, Anglez, Rusisht folus, unë rusishten kam si gjënë të kuj. Time. E përdor më mirë, se time një, ja. Po e përdor më mirë nga gjënë të huja, po gjithësësi i kam shëqruar të kjo urë, të kjo urë tjetër akoma më lartë, e deri në qafshtangë, pse ata ishin të etur të shkilnin në vëndet të pashkelura, të shikonin qka nuk e kishin parë sytë të tjerë. Dhe pikërisht në sajtë të kësaj, lëvizjeje turistike bëhet njohja turistike e Shqipërisë në përbotë sot. Pak kohë më parë ka përfunduar edhe restaurimi i saj. Nxënësit e shkollës 9-vjeçare Jusuf Puka në Durrës kanë riprodhuar me materiale të riciklueshme 4 mozaikët e lashtë të qytetit të Durrësit. Mësuesi artit Altin Shuaipi tregon se u deshën në fakt disa javë për t'i realizuar ato. Ideja është që këto vlera historike të shihen nga mbar publiku të ekspozuara në sheshe, por edhe ambientet të tjera publike. Mozaikët historik të qytetit bregdetar si Bukuroshën e Durrësit, mozaikun e Arapajt, hipokampusin dhe mozaiku i amfiteatrit, riprodhohen nga nxënësit e shkollës 9-vjeçare Jusuf Puka. Artistët e së ardhmes, materialet e pavlerë i kanë shëndruar në vepra arti. Ky është mozaiku Arapajt, edhe kemi bërë Bukuroshën e Durrësit, kemi bërë hipokampusin. Luiza Daci është një nga protagonistët kryesor të realizimit të mozaikëve. E mbështetur nga shokët dhe shoqet e saj të shkollës, ajo thotë se ishte një punë e lodhshme, por shumë argëtuese. Qëllimi i këtij projekti ishte bashkëpunimi, ishin që ne të merrnim kultura, informacion për kulturën e Shqipërisë. Këto projekte janë gjetë në Durrës, një projekt është gjetë një mozaik është gjetë në Arapaj. Edhe ne nga ky projekt mësojmë shumë gjëra për kulturat, bashkëpunimin, gjitha domethënë. Ishte një gjë shumë e bukur për ne, u argëtuam mbi gjitha. Edhe u kënaqëm, ishte shumë punë e vështirë. Kemi punu 6 orë, 7 orë, çdo ditë. Kemi prerë gati 30.000 copa letre. Edhe u lodhëm, por gjithsesi ja vleti. Mësuesi i lëndës së arteve, Altin Shuaipi, tregon se nxënësve ju është dashur disa javë për të realizuar mozaikët. Ka qenë e vështirë, biles shumë e vështirë, këtu është dashur edhe pse është problem koordinimi. Ka 28.000 pjesë copa letre që janë gjitur të ajo dhe është një punë shumë voluminose. Sa nxënës ka marrë pjesë? Pjesëmarrja që kanë vendosur aty janë të rreth 60, 50 e sa 60, 10-12 janë që kanë punuar më shumë, por e gjithë është janë përfshirë të edhe të dy nxënës me gjithë to që janë ekspozuar. Qëllimi kësaj pune është ruajtja dhe njohja të rinjve me vlera historike. Kjo është bërë për të mësuar, thjesht, me
me idera praktike dhe që t'jenë interesante për nxënësit. Dhe ka funksionuar sepse nxënësit kanë punuar, kanë tekaluar ato pritshmëritë që unë kisha. Kanë punuar me shumë zell, kanë mësuar normalisht gjëra. Dhe ideja tjetër është që të ekspozojmë, si më thënë, jo t'i qenë njerëzit muze, me zorë, në këtë rast, por t'i tërheqim njerëzit që kalojnë rrugës, kjo është bërë me idenë që kalimtarët, t'i tërheqim vëmendjen për bukuritë të fshehura që ka Durrësi, dhe për ekspozimin e punimeve të nxënësve nëpër kartona të riciklueshëm. Kjo nisëm është financuar nga Bashkimi Evropian në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës. Ka qenë kjo gjithçka e përgatitur nga korrespondentët tan edhe për mbrëmjen e sotme. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen nga unë Kostana Morava, natën e mirë.